të dyja rastet kanë qenë bashkë. Pra e kanë përkrahur pak a shumë. Kryetarja e kuvendit të Kosovës, Vjosa Osmani, tha se integrimi i grave në proceset e paqes mund të arrihet kur të garantohet barazi në të gjitha fushat. Osmani përmendi personat e zhdukur dhe rëndësinë e ndëshkimit të dhunës seksuale dhe krimeve të tjera gjatë luftës në Kosovë. Commitment and progress have been noticed since the adoption of resolution. Angazhimi dhe përparimi janë vërejtur që nga miratimi rezolutës 13-25, gjithashtu edhe në rolin e drejtuesve politik, por është e qartë se ka vonesa në këtë drejtim në disa nga proceset më të rëndësishme në vend, si që është dialogu Kosovë-Serbi. Në përputhje me këtë rezolut, gratë duhet të përfshihen drejt për drejt në dialog, si dhe të konsultohen vazhdimisht, dhe kjo duhet të bëhet si në nivelin politik, ashtu edhe mes qytetarve. Ndërsa komandanti i KFOR-it, Michel Risi, tha se rezoluta 1325 është mjet që e përdorin për të zbatuar më mirë mandatin e KFOR-it. Shtoi se rezoluta 1325 mundëson gjithë përfshirje dhe integrim pavarësisht nga përkatësia etnike. And I believe that there are three reasons that ne kontribuam për një mjedis të sigurt dhe të qetë dhe për lirinë e lëvizjes për të gjithë qytetarët e Kosovës dhe ky është një parakusht për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Por ajo që ne duhet të prezantojmë dhe kuptojmë tani është se kjo arritje duhet të bëhet pavarësisht nga përkatësia etnike dhe besimet fetare. Por rezoluta 1325 po ashtu thot se ne duhet ta bëjmë atë pavarësisht nga grupet e ndryshme të shoqërisë që ju përkasin njerëzit që jetojnë në Kosovë. Natyrisht po u referohem burrave, grave, djemve dhe vajzave. Sipas ish presidentes Kosovës, Atifete Jahjaga, ka ende shumë sfida në Kosovë, sa i përket fuqizimit të plot të grave derisa theksoj rëndësine grave në proceset e vendimarjes. Fatkesisht, barazia gjinore dhe fuqizimi gruas nuk arrihen vetëm me ca numra, duhen bërë përpjekje më të mëdha për fuqizimin e plot të gruas, në mënyrë që të krijojmë kushte për gratë që t'i ushtrojnë të drejtat dhe liritë tyre në përgjithësi. Ne shikojmë proporcionalitetin në mes grave dhe burrave në Kosovë. Është e pakuptimt që të përjashtohen gratë nga procesi vendimarrjes dhe politikë bërjes. KFOR-i organizoi videokonferencë për rëndësinë dhe zbatimin e rezolutës 1325 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për gratë, paqen dhe sigurinë në kuadër të shënimit të 20 vjetorit të kësaj rezolute.